Është dhënë sot masa arrestit për të arrestuarit pas protestës së 13 prillit të organizuar nga opozita ku shënuan disa akte dhune. Janë në burg tre pëtyre ndërsa dy të tjerë nën masën e sigurisë me arrest shtëpie. Mësojtë në burg janë lënë Edmond Bushi, Daniel Gjata dhe Armando Gjeçaj, ndërko masa me arrest shtëpie është aktuar për Gëzim Almetën dhe Shemsi Kaloshin. Pjesa tjetër e të shoqërave ishtë dhënë masa me detyrim paraqitje. Jashtë dyerve të gjykatës, sekretari përgjithshëm i PD-s, Gazmend Bardhi, i konsideroi persona që ulën në burg si të burgosur politik. Mesazhi që unë dua t'i përcjell sot Edi Ramës dhe gjithë bandës ti në qeveri. Lotët e nënave që i burgos për arsye politike, fëmijët e tyre, të jesh i sigurt do të të kthehen mbrapsh në familjen tënde dhe familjen e bandës tënde qeverisëse. Asnjëri prej tre të arrestuarve që u mbajtën sot në burg me urdhër politik të Edi Ramës nuk ka kryer asnjë akt dhune gjatë protestës së fundit. Asnjëri prej 40 arrestuarve që u mbajtën 48 orë nën arrest si të burgosur politik me urdhër të Edi Ramës nuk ka kryer as edhe një akt dhune. Gjykata konstatoi ato që unë ju thash dje përpara prokurorisë që nuk ka asnjë fakt, asnjë provë, asnjë pamje filmike që këta qytetarë të arrestuar të kenë kryer një akt dhune. Ata janë thjesht të burgosur politik për shkak se janë mbështetës Partisë Demokratike. Seanca është ndjekur me interes dhe nga ish deputet të Partisë Demokratike. Pas protestës së 13 prillit, policia ka arrestuar 37 protestues dhe 24 në gjendje të lirë për shkak të incidenteve që u shënuan gjatë tubimit të opozitës. Mbi të arrestuarit rëndojnë 4 akuza, kundërshtimi punojësit të policisë së rendit publik, goditje për shkak të detyrës, prishje e qetësisë publike, shkatrime pronës me zjarr dhe shkelje rregullave, me lëndë plasëse, djegëse dhe radioaktive.